Përshëndetje gjithë dhe mirë se vjen në këtë video tjetër. Edhe pse s'është krye këtë komplet pyetje domethënë, po mundohem me shpjegoj sa përket website-it. Nuk është SHK, domethënë gabimisht e shkruaj SHK, shrinkme.io është website, kjo është ai website këtu. Tani si punohet kjo? Kjo është shumë e thjeshtë. Vetëm vije në website edhe mundesh me kopjue me kalu linkun edhe linkun ta shkurton. Kur ta shkurton linkun so vizitori që e viziton atë link, atëherë ti fiton para. Kuptohet duke shpendor ato. Ja siç e shihni domthonë duket si mënyre. Tani unë shkoj në një website, shamo website-in tim edhe çfarë do të bëj? Do ta shkurtoj këtë link. Do e bëjmë kësaj mënyre. Presim vetëm deri ta shkurton. Si duket kjo e ka edhe pagesat, edhe po më çudit që po vanon paksa, po ja dhe link. Tani ne mundëm me kopju këtë link ose hopëm një drejtore të re, paraqiten kësaj mënyre, shfaqet reklama, siç e shihni këtu poshtë. Edhe pas reklamës click here to continue thot. Të mund të verifiku. Me siç e shihni shfaqen reklama goxha se ndoja. Kjo nuk më ka pëlqyer për shkak që vizitorit nuk i pëlqen kësaj lloj. A2f.lu për momentin është numër 1 king sepse ka filluar gjithmonë nga e para. Prandaj ja vlen ajo të shkohet me atë, por ka filluar edhe kompani tjera domon që shfaqen se so paguajnë ato, klikohet në këtë. Disa herë siç e shihni kjo është një problem se vizitorëve i shtyn me largu prej website-it në kësaj mënyre, ndërsa A2f.lu shfaqet 5 sekonda më duket. Edhe në fund e ki skip këtu dhe dërgon drejt tek webfoqa, është shumë e shpejt, prandaj preferoj atë. Edhe pse kjo tregon prafërsisht se gjoja e ka formën e pagesës goxha të mirë, nëse shihni këtu janë ato provat e pagesës që kanë marrë këta personat. Ja këtu provat gjitha domethënë që kanë marrë me A2f.lu është 100% ju garantoj ajo që paguan. Ky është ai website që unë do thonë do kisha preferuar domethënë që shkoni atje në kësi mënyre domethënë ky është ai website që ju pagun. Me këto është fore e thjeshtë, për shembull veç e kalon linkun këtu shrink e shkurton atë linkun, copy, ta shkruajmë për shembull hopëm një drejtore të re, shfaqim linkun siç e shihni këtu shfaqet reklama këtë krojnë këtu. Okej. Edhe në fund fare pasi që të kryet kjo, qita sekundat 5-6 këtu, klikon në skip edhe kjo domethënë pastaj dërgon tek website-i që ti dëshiron vizitorit me i dërgu. Kjo është procesi shumë i thjeshtë me këtë, ndërsa me këtë tjetrën është pak ma domethënë ma e vështirë. Sa përket pagesa mund të shqyqoni, kam punua ma parë me këtë, withdraw nëse e klikon këtu, e shep prafërsisht domethënë që ka marrë 2 pagesa, edhe treta domethënë si shihni $2.89, thënë vërtetë nuk jam të e përdor për momentin, për shkak që nëse një website i mi shkon mirë shumë, nuk kam nevojë ta kyçi me A2f.lu, sepse sadopak domethënë shtyn vizitorët me kalu dika tjetër. Mënyra më e mirë nëse dëshironi ta përdorni këtu lloj website-sh, është kur ju jepni diçka me shkarkue, qoftë fole, template-a, çdo diçka tjetër, domethënë filma, lojra, diçka tjetër, atëherë ju i shtyni vizitorët patjetër me shku përmes këtij procesi për me shkarkuar një fole. Ky është procesi më i mirë. Pra, llogaria për të krijuar shumë e thjeshtë, është varet se cilin regjistron ju. Gjithmonë domethënë kur shkoni aty, spori krijohet një account, të më create account ka zë numër ne, shurët në link edhe fiton para. Pasi që të krijon account, gjithmonë do të shkuën në dashboard, edhe në settings e keni edhe mënyrën e profile, change password, emailin, pastaj withdraw, kur klikoni në withdraw, ju bie edhe mënyrën e pagesës, që për shembull withdraw, are you sure? Yes. Dërgon tek mënyra withdraw amount should be equal to greater than 5. Okay, du me posë prafësisht $5 për me të rjek parot. Për momentin nuk i kam ato. Nëse shkon tek profile, ki gjithmonë këtu, mush me shku profile, e she emrin, adresën krejt, mënyrën e pagesës, cilën pe zgjidhti, nëse zgjidh PayPal,
shkruani mail adresën e PayPal-it, submit, kryet gjithçka. Kanë edhe mënyra pagesës tjera, për shembull PayPal, Payeer, PhonePe, thëmë vërtetën, këtu disa për ty në asë që kam dëgju, Paytm, UPI, Bitcoins, USDT, Litecoin, bank transfer, e gjitha këtu i kanë, dhe më onë mush me zgjithë që formën pagesës varësisht se çfarë ti dëshiron, edhe pas gjithës pagesën fundfore klikon në submit, ajo mënyre pagesës është gjithë, tash pastaj do të thonë ju mundi veç me fillu me fitu paro nga kjo duke i shkurtuar linkët edhe duke shpërndo ato. Mas mirë të është në website edhe me YouTube. Unë atë mënyrë e bëj. Për shembull, krijoj një video në YouTube, ngarkoj atë, e shtoj linkun poshtë, e them shkarkua këtë fole, pa marrë parasysh çfarë fole është. Momenti që klikojnë ata shkojnë në website tamin, kur shkojnë në website, edhe janë shfaqen reklama tjera pas kësaj, edhe kur klikojnë për shembull link për me shkarkuar, shfaqet kjo siç ju tregova më lart, edhe pastaj ata bëjnë skip, edhe folja hopet, ata shkarkojnë folën në këtë mënyrë, so personi që shkarkon aq më shumë të fiton. So fiton kjo është mënyra gjëja si YouTube, pagun pak cent, do të thonë për çdo vizitor që klikon atë, për 1000 vizitor është dikon sillet $5-10. Disa kompani thonë që paguajnë edhe $20, por nuk e besoj thënë vërtetën. Shumica aty në veç e egzagerojnë duke bërë reklamen, por nuk shkojnë më tepër se 8, 9, 10 maksimum minut e besoj për 1000 vizitor. Edhe ato 1000 vizitor kuptohet varësisht prej qëllit shtet, se nëse janë për shtetet që janë të fuqishme në atë aspektin financiar, atëherë fiton më tepër, ndërsa disa shtete tjera që nuk bëjnë reklamat moja, por janë me financim shumë atult, atëherë do të thonë nga ato shtete mund të paguajë më pak. Mund të paguajë $2 për 1000 views, mund $3, $4, varësisht prej kësaj domon. Ky në tërësi do të thonë është procesi, po ashtu mund edhe me referrals, do të thonë kushdo që të regjistruar me këtë referral mund të kalojë në YouTube, në dikun tjetër do të thonë website tjera, edhe kushdo që regjistruohet përmes kësaj, atëherë fitoj, po ashtu keni mundësi edhe me zgjidh banera duke klikuar në copy këtë HTML, edhe mund me kalu HTML si baner, do të thonë reklame brenda në website tuaj. Në këtë mënyrë shfaqet kështu reklama dhe kush klikon, atëherë edhe regjistrohet, atëherë regjistrohet me referolin tim, kur ai fiton diçka, ti merr një besoj përgjatë gjithë kohës një 5% më duket të fitimit që ai merr. Për shembull, nëse regjistrohen 10 prej tyre, secili prej tyre fiton $100, ta zëm $100 sepse kërkon kohë për këtë, dhe varësisht prej website që kanë, atëherë ti merr dikon $5 nga një referal. Nëse prej secilit fiton ka $100 i merr nga 5, atëherë shkon diku $100. Po kjo është komptohet me kalimin e kohës, varësisht prej sa referals ti merr. Kjo është e përgjigje në pyetjen, edhe pse sushtru do të thonë komplet pyetja nuk është problem, pavarësisht me ditë që nëse pyet më shumë ti pyet për këtu, si shkon procedura, si regjistruar, si shkon procedura, çfarë duhet vepru. Kjo është ajo që duhet vepru. Mund me kriju vetëm një blog, s'ka nevojë website personal po blog, po problemi me këtë blog është se shumë kompani të ndryshme nuk i kanë dëshirë këtu shkurtesat linkeve për shkak që shfaqen disa reklama që kompanitë e tyre nuk i shfaqen, për shkak që ka shumë reklamues për fat keq, domethënë qoftë në që instalojnë me ose pa dashje si cookies brenda në web browser, ku mundesh me ndryshu web browser edhe web browser po mendoj si shembull kjo që është Firefox, Chrome e gjitha të tjerat, edhe pastaj për të fituar ata dhe paro nga ajo mundet të shfaqet si opcion vend që ti e kam me default për shembull që Google të hapet page Google, më hap një page tjetër e tyre. Këto raste do të thonë mundohen, nuk ka mundësi me reklamu përmes Google asnjë sa diçka tjetër, përmes Google Google Ads apo Bing apo tjera, e çfarë bëjnë domon përdorin këto kompani si ADF e tjera kompani të ngjashme, ku
Këtu për përfitimet e tyre domthon I lejojnë reklamues tillë që të regjistrojnë një llogari domthon edhe të fillojnë me reklamën e tyre. Prandaj do të ruhet kjo sepse kanë edhe spam goxha këtu, por në fund fori do të thonë nëse ju mundin me testuar nëse shihni që vërtet ja vlen, atëherë mundin edhe me fitu edhe nga kjo. Procedura është jashtëzakonisht shumë e thjeshtë. S'ka nevojë me pranu apo diçka, pranuosh në mënyrë automatike. Kjo që nevojë është të regjistroni një account pas regjistrimit si publikues, kuptohet, jo reklamues, advertiser, publisher ki nevojë ti me kriju. Pas krijimit gjithmonë shkon e zgjedh formën e pagesës si dëshiron ti të paguash nga ajo, edhe pas formës pagesës ju mundeni me njëherë me fillue me postime në website, në blog, po marrë parasysh që ju krijoni, edhe krijoni vetëm në YouTube ku shpërndoni që mund ta shkarkoni këtë fole, klikon këtë link, kur vije te website juaj. Mos e shtoni linkun e njëjtë në YouTube, se mundi edhe drejt për drejt veç me YouTube. Po YouTube për momente e ka suspenduar këtë link, në momentin që ti e shton linkun me ADFBCLY apo të ngjashme si këtu, në mënyrë automatike ta suspendon veten. Por ti çfarë bën, e shton linkun e website-it tuaj, kur ata klikojnë në vin website tuaj, edhe klikojnë në link download apo shkarko, në momentin që klikojnë shkarko, hapet kjo reklama siç e përmenda më parë, edhe pastaj ju gjeneroni fitimin në asnjë mënyrë prej vizituarve, edhe domosdoshmë fitoni paron nga ajo mënyrë. Kaq për këtë vit, faleminderit shumë.